Pak për para nisjes e samitit të tretë rajonal për Balkanin Perëndimor, liderët e rajonit kanë qënë në qytetin e Durrësit për të parë nga afër dëmtimet e godinave nga tërmeti shkatërimtar 26 nëntorit. Kryeministri Edi Rama, presidenti i Serbis Aleksandar Vučić, presidenti i Malit të Zi Milo Djukanović, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev janë shoqëruar nga drejtuesi qendror i zyrës operacionale për menaxhimin e fatkesive natyrore, ministri Fuqiplot Blendi Çuçi, në zonat më të prekura ku kanë parë nga afër pasojat e tërmetit. Kryeministri Rama dhe ministri Çuçi i kanë informuar vizitorët për dëmet e shkaktuara dhe gjendjen e personave që kanë mbetur të pastre. Kujtojmë se pas tërmetit nga Serbia dhe Maqedonia e Veriut erdhën në Shqipëri trupa speciale për të ndihmuar për nxjerrjen e personave të mbetur nën rrënoja.